Shërbimi pi orë në gramsh, mbulon një surajë 54.100 drekta. Pyet lartë, shkure, kulot dhe djerë. Organika? Organika, aktualisht jemi 15 punonjës, inxhinierat aty, inspektorët mesëm. Kemi edhe 5 vrejtus për zjarat. A është organika e kompletuar për ta majtë në kontrol? Për organik, ne prapë kemi nevojë, pëse është sipërfaqe shumë e madhe. Po mjetë për të vizur, a kini ju? Mjetë për vizur kemi një mjetë. Me ata lëvizim. Po jeni të zotë që ta kontrollojnë të gjithë zonën që? Po, jo, me organikin që kemi që këtë vështirë, po gjithsesi jemi shpëndarë për çdo njësi, është një inspektor. Si ju keni para prizë zjarëve, bashkëpunimi me pushtetin vendor? Për zjarët ne kemi hartuar plan, hartojmë plane masash me bashkinë, me zjarë fikset, me policinë e rendit, edhe kemi një skuadra zjarë në çdo fshat, edhe shtabin në çdo njësi vendore. Çfarë është më tepër problematik për juve në këtë mes për të realizuar detyrën tuaj sa më mirë? A është e nevojshme mjetet për të qarkulluar për lëvizje sepse edhe terreni është tepër i vështirë? Për ne, për ta bërë detyrën sa më mirë, sa më efikase, është mirë për mjet, një mjet të ri edhe shtim organike. Këto dyja janë kryesore. Po shtim organike për sa persona keni nevojë? Po minimumi etik për 5 inxhinier. A keni marrë ndonjë premtim nga? Po. Me kryetarin e ri që ka ardhur të bashkisë, pikë parë na ndihmoi me këto vlerëtuese zjarre që është kryesore për zjarret. Dhe kemi një premtim që gradualisht do na shtojë edhe organika. Po përsa i përket si përfaqe vetëm djela dhe drog, a ka patur raste të tjera në Gramsh apo? Për sipërfaqet pyore që janë të mbjella, nuk kemi patur dëmtime. Sepse janë në qendra të banuara, qendra fshatit. Po pa raste të faqes së drogës, për shkakun drogës? Për problemin e drogës, ne kemi realizuar një plan veprimi me policinë e rendit dhe me të gjithë inspektorët, edhe ushtrojnë disa herë kontrole në zona bashkëpunime me policinë, aktualisht nuk kanë pasur ndonjë rast të hasur me kanabis. Okay.